I nderuar Zoti Shaqiri, ju sakrifikuat jetën 2001-shin. A morët atë që ka kërkuat? Para fillim të doja ta përshëndes pronarin e televizionit Apollonium dhe gjithë stafin udhëheqës me dëshirën dhe vullnetin më të madh që ki medium të jetë në funksion të mbrojtjes së vlerave kombëtare dhe të shërbeje si një shembull i unifikimit të qendrimeve dhe kanalizimit të gjitha saj që është aspirat shekullore e shqiptarve në rrugë të drejtë dhe të mbarë që një ditë prej ditëve ki popull i shumë vujtur atë që e kanë ndru shumë gjenerata para nesh të bëjnë realitet do dhe të them bashkimin kombëtar. Unë jëmë thelli bindun do të kemi nevojë ne si shqiptar kudo që jetojmë që të gjendemi pranë njëni qetrit, të ndihmojmë njëni qetrin. Ne jemi popull, krahasim me popull të tjerë të Evropës, jemi popull në numër shumë vogël. Ne nuk mund të krahasohemi me popullin gjerman apo me popullin me popull tjerë. Ato kanë bërë gabime në ecjet e tyre historike. Kanë parasysh këtu popullin gjerman. Por popujt e mlaj gabimet mund t'i përmisojnë. Popujt e vegjel si shemi ne shumë vështire kemi. Fatkesisht ne me gjithë mikun tim dhe bikodrën vim nga Macedonia, një teritor që është shqiptar, që një kohë kemi qenë zbashku para 98 viteve, tash ne jemi ashtu si jemi, dikush ka një uri, ndoshta mos të më shumë se ne, sepse ne jemi ati balafaqomi për çdo ditë me një gjenja ashtu si është, por do të thoja shkurt e shqip, ne për 98 vite jetojmë në Robri, një pjesë e popullit shqiptar që është pjesë e Shqipërisë që e quajmë londineze, ka një liri, ka një shtet në këto kufi për 98 vite. Liria shumë e shtrejt, liria shumë çka nuk mund të blejt me para, kostën e ka shumë të lartë, tash në këtë drejtim edhe ne jemi të detyruar që të bëjmë punë se i takon kauzës kombëtare. Unë e kam parasysh me profesion, jam historian. Popujt sot që kanë shtetet të kështu në një stabilitet të përgjithshëm, kanë një zhvillim ekonomik, sidomos shtetet perëndimore, ato nuk e kanë arritë mërënda orës, mërënda 24 orëve, asë mërënda një dekade, por kanë punu kështu në kontinuitet, shekuj me radhë, edhe për ta fitu lirien, nuk është edhe shumë 100 vjetë në punu në këtë drejtim. Do doja me që parashtrut një pyetje shumë interesant. Shifet, nuk duhet të mendojmë në te se qka kemi dhonë për kombin, e kemi marë prej popullit ton, prej kombit ton. Unë është e vërtet se do më fani, Zotë Shaqiri, është diçka që konstatoj personalisht, duke njohur mirë historinë e Iliridës, të pak të në unë i themi Ilirid. Ju keni qenë bashkë luftar me Ali Akmetin, në mos gabojmë. Po. Por po ashtu dhe me mendu Thaçin, paka shumë. Shikoj dy lider në sot në Macedoni, të cilët të mos themi ndriçojnë, por e kanë bërë atë, me thënë, rolin e tyre, kanë arritur disa shtresa elevante në kuptimin financiar, nësa ju keni mbetë një forcë politike ende vogël dhe i, në thënë, i keq trajtuar nga këto dy forca politike. Si ka mundësi që luftën e bëtë bashk dhe ndarja më pas u bë e një anshme? Shive në si shqiptarë, kështu kemi një të kaluar historike shumë të vidur dhe me një sakrificë shumë të madhe.
kam bindet e mia që kam marrë në përfundim, se shpesherë në historien nuk e kemi shkruar ashtu si në këtë aku. Sepse duke vetëm balafaqu me realitetin dhe duke paraqit vetë vetën ashtu si jemi, mund të arrim diçka më tepër me qenë këtë ndryshe prej asaj që jemi. Ju përmendët di subjekte politike që për momentin ka një mbështetje nga gjitha e popullat, krahasim me Bashkimin Demokratik Kombëtar, e cila parti në programin e saj ka federalizimin e Maqedonisë, që dikush do të thotë Bashkimi Kombëtar është më i mirë se federalizimi. Por ne asnjëherë nuk kemi të prirë të hecim kështu ndërtes shkall-shkall. Kërkojmë nga kati i parë shkojmë katën e 15 strategji politike, po 15 apo i kalu katët të tjera. Edhe kjo na ka kushtuar neve në histori, prandaj ne si Bashkim Demokratik Kombëtar kemi para pa federalizimin. Është vërtet se nuk kemi arrit këtë ide, do të thotë të përcjellim si një mesazh të fuqishëm kombëtar të gjithë shtresat e popullit shqiptar në Maqedoni. Pengeset i kemi pas nga dy partitë që i përmendët, sepse pushteti kudo që është ka njerë dikush pushtetin e vend mbi interesin kombëtar, mbi interesin shtetëror. Kam fjalën këtu kur flas për interesin shtetëror, kam fjalën në Shqipëri. Para partive politike ne si shqiptar kemi qenë. Ideja për bashkim kombëtar është e vjetër sa janë të vjetër shqiptarët. Nuk e ka shpikët as kush sot që tenton të rrahet gjoks dhe t'i tregojë kësaj popullate se është e imi apo e dikujt tjetër. Por me rëndësi është se kjo ide është e vjetër dhe kjo ide kërkon një mobilizim. Edhe rrugën e vështirë është një vërtetë se shumë, shumë pak ka njërës të cilet e adhurojnë edhe i primë. Sa i përket 2001 luftë, unë kam qenë, unë prej si deputet me mandatin e deputetit në radhët e përdeshe skandal luftën e 2001. Dhe kam qenë mandej inkuadruar në BDI, sepse ati ishte gjithë struktura e u që kërës të ushtri e shlimtare, kombëtare, dhe vetë vetë ju e shifësha se detyrimet e mija matë mlaja për me kontribu pas gjithë ati shkatrini që e përjetoj e pjesë prej kune vinë Karadak që quhet Kumanov me komunën e Likovës, është nga trekanshin Kosovë, Serbi dhe Macedoni, ati gjitha goditjet matë mlaja i merë ajo popullat, kjo ka ndodhë dhe në luftet balkanike, për fatë të keqe kemi atë në kështu pozicion geostrategjik dhe jemi balafaqur në fortuna të mëdha me një kështu të them me vështirësi të mëdha. Edhe 2001, por unë po ju them përsëri, jam thelli bindur dhe qëndroj atë sikur të përsëritet krejt e tëra ajo historia e periudhë. Për Hisni Shaqirin unë do të veproja ashtu si kam vepruar, sepse jam i bindur se ne duhet të bëjmë gjithçka që t'i japim këti populli se ka nevoj mi dhanë. Tash me qenë të organizuar në mënirë kolektive, mi dhanë populli tonë, ne dhe të kishme edhe suksesin matë madhë. Por fatkesisht, ka njerë edhe individi mund të bëje disa levizje dhe të ketë një kthes historike, për momentin 2001 e quj një kthes historike dhe kjo është një proces që do të levize. Tash me shumë pengesa, ndoshtë me shumë probleme, por çështja shqiptare në Maqedoni kërkon një zgjidhje dhe ajo zgjidhje duhet të jetë zgjidhja që i kanë prinë shumë gjenerata para nesh dhe një ditë prej ditëve unë besoj se shqiptarët do të jenë të lirë, shqiptarët do të jenë të integruar si kom brenda vetvetes dhe pastaj integrimi që flasim me gojë hapun edhe vrojmë gjoks integrimin në Evropë. Ne duhet të shkojmë në Evropë me vlerat tona. Me vlerat tona autoktone, me vlerat tona kombëtare, me gjuhën tonë, me traditët tona, me zakonet tona. Vetëm ashtu mund të shkojmë në Evropë. Çdo tentim për të shku diçka krejt në mënyrë artificiale, ne të dalim shumë të shëmtuar dhe nuk do ta kemi vendin e merituar edhe në Bashkimin Evropian. Zoti Shaqiri, faleminderit. Ne që e nisëm me dy politikanë ose me zotin Sanxhaku që është kryetari i Bashkisë Lushnje, me zotin Muça që është nën kryetari i Bashkisë Fier, unë do doja të ushtroj një pyetje të tillë. Kjo më erdhi tani, se kam të shënuar këtu. Me cilën nga forcat politike BDK-ja parafron këtu në Republikën e Shqipërisë administrative, siç i thoni ju?